Presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se gjërat në botë do të përkeqësohen dhe se Serbia nuk mund të mbetet jashtë kësaj. E shoqëna janë ngjitur pas edhe presidenti amerikan Joe Biden edhe ish generali NATO-s Wesley Clark. Ajo që mund të them unë është se Serbia nuk kërcënon askënd, por dhe nuk do të jetë pre askujt. Ne nuk do të lejojmë që askush në botë të kërcënojë lirinë e popullit ton dhe atdheut ton. I pyetur nga gazetari në një pse ai nuk përmend me emra se cilat shërbime të huaja e penguan Serbinë që të bëhet një vend lider në minerat e litiumit, presidenti serb theksoi. Shërbimet perëndimore kanë patur një pyetje. Çfarë po bën Serbia dhe çfarë po bëjnë kinezët? Si të ndalonin ndikimin e tyre në Serbi dhe në Ballkan? Unë di dhe gjëra të tjera se kush dhe çfarë po bën kundër Serbisë, edhe nga vende të ndryshme të botës. Gjithsesi unë dua që ne të ruajmë paqen dhe stabilitetin, të debatojmë dhe luftojmë sa më pak me këdo në botë, jo vetëm me më të fortët. Unë qëndrova i heshtur për 2 ditë gjatë fushatës së tmerrshme të shpikjeve në Bosnjë dhe Hercegovinë, në lidhje me parakalimin e kadetëve serb atje, derisa ata vetë thanë se gjithçka ishte në rregull, potencoi presidenti serb. Kujtojmë se generali pensionuar amerikan Wesley Clark akuzoi Serbinë se i shërben interesave të Rusisë, shtet që ka nisur pushtimin në shkallë të gjerë të Ukrainës fqinje 2 vite më parë. Clark, që ka udhëhequr fushatën ajrore të NATO-s kundër caqeve ushtarake serbe në vitin 1999 dhe që çoi në çlirimin e Kosovës, tha se Serbia dëshiron të marrë pjesën veriore të Kosovës dhe ta ndajë Bosnjën e Hercegovinën për të krijuar Serbinë e Madhe. Serbia është krahu i Rusisë në Ballkan. Serbia u shërben interesave të Rusisë. Presidenti serb Aleksandar Vučić po tenton të duket se po luan me dy porta, por kur të vijë momenti, ai do bëj çfarë i kërkon Putini. Dhe çfarë ai do nga Putini, sigurisht, është autoriteti për të përdorur trupat e tij në Kosovë, të paktën të marrë gjysmën e pjesës veriore të Kosovës dhe ndoshta edhe më shumë. Njëkohësisht duan të ndajnë Bosnjën, të marrin Republikën Srpska dhe ta bëjnë Serbinë e Madhe. E gjitha kjo ka të bëjë me spastrim etnik në Ballkan, pati deklaruar Clark në një intervistë para pak ditësh për CNN.